Goditja e Anglisë dhe Francës, babai i ushtrisë madhe pagane dhe buri i mbretreshës mistike Aslaug. Legenda e Ragnar Lodbrok ka magjepsur tregimtarët dhe historianët për gati 1000 vjeçar. Një personazh i njohur nga seriali i suksesshëm Vikings, Ragnar Lodbrok, apo siç është quajtur në serial Ragnar Lothbrok, ishte fillimisht një hero legendar dhe mbret i sagave skandinave, mbret i Suedisë dhe Danimarkës. I njohur për sulmet e panumërta në ishujt britanik, udhëheqjen guximtare dhe djemt legendar, sagat epike të cilëve i kanë përjetësuar në legendat skandinave, aventurat e Ragnarit kanë mahnitur audiencën gjatë shekujve. Megjithatë, pavarësisht nga populariteti i Ragnarit dhe djemve të tij, ka ende shumë pyetje dhe debate rreth jetës dhe trashëgimisë së tij. Çfarë dim në të vërtetë për Ragnar Lodbrok? Ekziston një debat i madh nëse Ragnar Lodbrok ishte një person real. Ai lindi gjatë një kohe kur lindjet dhe vdekjet nuk regjistroheshin, dhe rrëfimet e para të shkruara që e përmendin atë nuk u hodhën në letër deri të paktën 350 vjet pasi ndodhën aventurat e tij. Kjo do të thotë se nuk mund të themi me 100% siguri se ai ka ekzistuar. Hendeku i konsiderueshëm midis kohës kur Ragnar jetoi dhe kur u shkrua historia e tij, do të thotë se aventurat e tij u përcollën në përbreza gojarisht. Tregimtarët udhëtues përhapën rrëfimet mbi Ragnar Lodbrok dhe me gjasë i zbukuruan ose shtuan pjesë që nuk ishin të vërteta. Kjo e shtyn edhe mëtej argumentin se ai ishte më shumë një personazh imagjinar i përdorur për të përhapur ide dhe alegori, se sa një person i gjallë. Aventurat dhe heroizmat e Ragnarit rrëfehen në saga të shumta. Ato e përshkruajnë si një luftëtar të ashpër që udhëhoqi sulmet të shumta nëpër ishujt britanik dhe më vonë u bë mbret i Suedisë dhe Danimarkës. Shumë nga ato që janë shkruar për Ragnarin ka të ngjarë të jenë një mit i krijuar për të nxjerrë në pa fuqin dhe egërsin e vikingëve. Një argument tjetër sugjeron se të gjitha aventurat e Ragnarit mund të ishin ndërmarrë nga burra të ndryshëm, por më pas u futën të gjitha në legjendën e Ragnarit për ta bërë më të lehtë përhapjen e historisë së tij. Nëse ajo që dim për Ragnarin bazohet në të vërtetën, ai ka jetuar diku mes vitit 801 dhe 900 pas Krishtit. Provat që sugjerojnë se Ragnar ka jetuar ndonjëherë janë të pakta, por më e rëndësishmja, ato ekzistojnë. Dy referenca për një luftëtar veçanërisht të shquar viking në vitin 840 pas Krishtit shfaqen në kronikën anglo-saksone përgjithsisht të besueshme që flet për Ragnall dhe Raginerus. Në të njëjtën mënyrë që Ivar i Pakocka dhe Imar i Dublinit konsiderohen i njëjti person, Ragnall dhe Raginerus besohet të jenë Ragnar Lodbrok. Mbiemri i Ragnarit Lodbrok nuk ju dhan nga familja e tij, por ishte një pseudonim që rrjedh nga zgjedhja interesante e garderobës. Ragnar Lodbrok përkthehet në Ragnar Leshatori dhe i referohet pantallonave dhe pelerinës së tij me gëzof të ashpër. Ai e zgjente pelerinën në katran për ta mbrojtur nga një lloj gjarpri helmues. Vëllai i Ragnarit në serialin Vikings, Rollo, ndryshe nga Ragnari, është një figurë historike e pranuar. Prijes i viking do të bëhej duka i par i Normandisë në Francë, por në të vërtet nuk ishte asnjë lidhje me Ragnarin. Pasardhësit e Rollos do të vazhdonin të sundonin në Normandi dhe madje do të pushtonin Anglinë në betejën e Hastings në vitin 1066. William pushtuesi ishte një i afërm i largët i Rollos. Kur Ragnari i propozoi për herë të parë martesë Lagerthës në sagat e tij, ajo nuk ishte e interesuar dhe e largoi. Ajo priste që Ragnarin të hante Ariu dhe Zagari që ruanin shtëpinë e saj. Por Ragnari fitoi luftën dhe vrau të dy kafshët. Lagertha ishte e impresionuar pasi ai i solli trupat e tyre dhe ra dakord për propozimin e ri për martesë.
Pas ndarjes së tyre, Lagertha, një vajzë e famshme luftëtare, vazhdoi të luftonte për krah Ragnarit dhe ta mbështeste atë. Ajo është parë duke i ardhur në ndihmë shumë herë gjatë sagave dhe sipas tyre, ata të dy e vlerësonin shumë njëri tjetrin pavarësisht divorcit. Ragnari kishte një grua të tretë që nuk hyri në serial. Ai fitoi dashurinë e Thoras pasi e shpëtoi nga një gjarr për gjigant që ishte mbështjell rreth shtëpisë së saj. Çifti pati dy fëmijë së bashku, Erik dhe Agnar. Pas vdekjes së Thoras nga sëmundja, Ragnar u takua dhe u martua me Aslog. Bjorn, që nga seriali e njohim si djali i madh i Ragnarit, ishte në fakt djali i tij dhe Aslag, jo djali i Lagerthas. Djemtë të tjerë të tyre ishin Ivari Pakocka, Sigurdi dhe Halftani. Ka prova të konsiderueshme historike që sugjerojnë se Ivar, Sigurd, Bjorn dhe Halfdan ekzistonin dhe ndikimi që rrëfimet e tyre patën në histori është ajo që ndihmoi në mbajtjen gjallë të legjendës së Ragnarit. Në fakt, nëse nuk do të kishin qenë kaq të njohur, ndoshta nuk do të kishim ditur fare për Ragnarin. Pavarësisht se Ragnari kishte vetëm tre gra, kishte shumë tepër viking që mbureshin me emrin Ragnarsson. Shumë viking pretenduan se kishin prejardhjen nga Ragnari legendar, por gjasat janë që ata thjesht e përdornin emrin për të fituar një reputacion friksues. Ragnar pati gjithashtu dy vajza me Lagerthën dhe shumë fëmijë të tjerë jashtë martesës, por historitë e tyre ulan jashtë sagave. Ka dy histori të ndryshme që i atribuohen vdekjes së Ragnarit. E para ishte se ati ju mbytania në detin irlandez, kur një suhje dhunshme goditi grupin e tij të sulmit. E dyta dhe shumë e popularizuar është se ai u kap nga mbreti Aella i Northumbrisë dhe u hodh në një grop gjarpërinjsh si ndëshkim për sulmet e vikingëve ndaj mbretërisë. Në realitet, ka të ngjarë që legjenda e frikshme e Ragnar Lodbrok të ishte ndërtuar me të vërtetë mbi reputacionin e Ragnarit, i cili sulmoi me sukses Britaninë, Francën dhe Irlandën në shekullin e 9 për sasi ekstravagante thesari. Në shekuj që kaluan derisa bastisjet e ti u regjistruan përfundimisht në Islandën e shekullit të 13, personazhi i Ragnarit ka të ngjarë të përvetsoj arritjet dhe sukseset e heronjave të tjerë viking në atë kohë. Të shkruara gjatë shekujve të 12 dhe të 13, sagat skandinave janë të mbushura me histori heronjësh legendar. Asnjë më i famshëm se mbreti viking Ragnar Lodbrok. Të bëmat dhe veprat e tij epike kanë bërë jehon ndër shekuj dhe vazhdojnë të ekzistojnë në kulturën popullore edhe sot.